أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا تأخذه سنة، له الملك وله الحكم وعلى كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E falenderojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavat dhe selame me të dashurit ton Muhammedit a.s. Të nderuar vëllezër dhe motra, po takohemi sërish në vazhden e porosive tona. Jemi duke folur për mekanizmat dhe format apo mundësit që neve na mundsojnë ta fitojmë mbrojtjen e Allahut dhe e parandalojnë të keqen e hasedit të smirës. I ka përmendur Ibn al-Qayyim rahimahullah në këtë rafsh 10 gjëra të cilat neve na mbrojnë dhe e parandalojnë të keqen e hasedit apo të smirës. Kemi folur në emisionet e kaluara për kërkimin e mbrojtjes, duke kërkuar mbrojtjen e Allahut al-isti'adhe. Pastaj treguam se po ashtu takvallahu takvallahu është elementi dytë devotshmëria që njeriu e ndihmon dhe e mbron prej të keqit të keqes së hasedit. E treta kemi folur për sabrin, sa element dhe mekanizëm i frytshëm që është sabri dhe durimi. Elementi apo mekanizmi i katërt që neve na mbron dhe e parandalon të keqen e hasedit është at-tawakkulu ala Allah, mbështetja në Allahun te baraka wa taala. Ai i cili mbështetet Allahut, Allahu i mjafton. Allahu akbar. Ai i cili i mbështetet Allahut, Allahu do t'i mjafton. Andaj tawakkuli, mbështetja në Allahun është prej mekanizmave më të fuqishëm që robin e mbron dhe i parandalon të gjitha të këqijat që mund ta godasin robin, dhe këto të këqija prej kujdo që vinë, qofshin krijesat që i njohim, i shohim apo nuk i shohim, ai i cili i mbështetet Allahut, Allahu do t'i mjafton atij. Thot Allahu fuqiplot në Kur'anin famlar në surën Talaq ajetin 3: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. اي cili i mbështetet Allahut, ai cili e ka tawakkulin dhe mbështetjen në Allahun të plotë dhe me bindje të fuqishme, fahuwa hasbuhu, ati Allahu do t'i mjafton. Ibn al-Qayyim rahimahullah bën thirrje që të ndalemi dhe të meditojmë këtë ajet. Shiqeni të ndëruar vëllezër dhe motra, si po ja kthen Allahu përgjigjen robit. Ai i cili i mbështetet Allahut, Allahu i mjafton. Nuk ka thonë ajeti ai i cili i mbështetet Allahut, Allahu i dhuron atij ato çka ai po kërkon. Jo, Allahu i mjafton. Kur thot Allahu fa huwa hasbuhu, Allahu i mjafton atij robit që ai i mbështetet Allahut, atëherë rezultati na del se robi nuk ka nevojë për asgjë tjetër. Robi nuk ka nevojë më për askën tjetër. Ai është i nevojshëm vetëm për Zotin e tij. Andaj edhe ai i cili është i ballafaquar me një njeri i cili e ka xhelozi, me një njeri i cili ka smir, le ti mbështetet Allahut. Nëse ti mbështetesh Allahut, Allahu do të mjafton ty. Allahu të mjafton ty me të mbrojt prej intrigave, prej komploteve, prej të ligave, prej xhelozisë që mund ta ketë personi i caktuar për ty apo për familjen tënde. Nëse ti mbështetesh Allahut, atëherë ty Allahu do të mjafton. A nuk të mjafton Allahu me qenë mbrojtësit Allahu? Sigurisht, Allahu akbar. Andaj, le ta dhëm në funksion këtë mekanizëm shumë të rëndësishëm, e që është mbështetja në Allahun të baraka ve teala, at-tawakkulu ala Allah, mekanizëm shumë i rëndësishëm që neve na mundson që ta fitojmë mbrojtjen e Allahut, e në anën tjetër parandalon të keqen e çdo gjëje, në këtë rast e parandalon dhe e pengon të keqen dhe sherrin e hasedit, xhelozisë dhe të smirës. Elementi apo mekanizmi i pestë, i cili neve na ndihmon që ta fitojmë mbrojtjen e Allahut dhe e parandalon të keqen e hasedit, është kur robi e zbrazën plotni zemrën e tij për çdo gjëje dhe ai është i lidhur dhe i përkushtuar vetëm për Allahun të barëkë wa ta'ala. Dhe kjo me të vërtet është një element shumë i rëndësishëm. Nëse robi nuk dëshiron zemrën e ti me pas të lidhur për asgjë, për asë një kryes, e asë për
ndonjë gjë që i takon botës materiale, ai zemrën e ka të lidhur vetëm për Allahun të barekuar te ala. Domthonë edhe kjo është e njëjtë pothuajse sikur ajo që ka të bëj me tawakulin, mirë po kjo është ende një grad shumë më fuqishme, ngasë ai në zemrën e tij nuk kalon vend për askën tjetër vetëm për Allahun të barekuar te ala. Mendimet e tij, shpresat e tij, të gjitha janë të lidhura për Allahun fuqiplot. Dhe ai asnjëherë asnjë shpresë nuk e ka të lidhur për asnjë krijesë tjetër, e për asnjë gjë që i takon botës materiale. Kjo me të vërtet është mrekulli, mrekulli, dhe është një gradë shumë e madhe të cilën robi mund ta mbrin dhe të e arrin gjatë jetës së tij. Elementi i gjashtë apo mekanizmi i gjashtë i cili e ndihmon dhe e mbron robin prej çdo të keqe, në këtë rast e mbron robin dhe e parandalon të keqen e hasedit, xhelozisë dhe smirës, është kur robi i përkushtuar kthehet tek Allahu me plot sinqeritet. I përkushtohet Allahut me sinqeritet. Dhe kjo është element shumë i rëndësishëm, ngase xhelozia dhe sherri i saj nuk mund të e prek dhe të e dëmtoj njeriu i cili është i përkushtuar me tërë qenin e tij drejt Allahut dhe është i sinqert në përkushtimin e tij. Madje as iblisi i mallkuar nuk mund t'i bëj asgjë këtij njeriu. Këtë e ka dëshmuar vet iblisi, thot Allahu te baraka wa taala, duke i përmendur dëshmitë e iblisit në surën Sad ajeti 82, pastaj edhe ajeti 83, Allahu fuqiplot thot: Fa bi'izzatika la'ghwiyannahum ajma'in illa 'ibadaka minhum al-mukhlisin. Shejtani mallkuar një ditë u betua dhe tha: Pasha madhrin tënde o Zotim, shejtani po betohet. Pasha madhrin tënde o Zotim, unë të gjithë ata do t'i devijoj. Unë të gjithë ata robrit e tu do t'i humbi, do t'i lajthiti, do t'i shkatroj, illa ibadaka. Mirë po, për pos, është një pjesë e robëve të tu që atyre nuk mund t'u afrohëm. E kush janë ata robrit e ti? Illa ibadaka min humul mukhlasin, për pos robrit e tu që janë të sinqert. Ata cilët janë të sinqert, asë shejtani malkuar nuk mund t'u afrohet. Ose si kur thot në surën Hijr, ajetin 42, inna ibadi lejse leke alejhim sultan. Allahu i thot shejtanit, për balë robërve të mi të sinqert, ti nuk ke pushtet. Allahu akbar. Allahu dhul gjelal, i thot iblisit të malkuar, vdish nga mlefi, o iblis, se ti për balë robërve të mi, të sinqert nuk ki pushtet, ti i pa fuqishëm, nuk ke forcë për balë aty në robërve të mi që janë të sinqert, dhe në përkushtimin e tyre janë shumë të sinqert në përkushtimin e tyre tek Allahu te baraka wa taala. Pastaj mlenë të përmendë ajetin tjetër 99 100 prej surës Nahl. Allahu azza wa jalla thot: Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Ai shejtani nuk ka pushtet dhe forcë përball atyre që kanë besuar Allahun dhe i mbështeten Zotit të tyre. Allahu akbar. Ai shejtani nuk ka pushtet dhe forcë përball atyre që kanë besuar Allahun dhe ju kanë mbështetur Zotit të tyre. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallunahu. Shejtani, vazhdon Allahu në ajetin 100 surën Nahl, thot shejtani ka pushtet dhe forcë vetëm përball atyre që kanë marrë shok dhe mik shejtanin. Ata që janë argat të shejtanit, po, shejtani ka fort dhe pushtet për mbi ta. Walladhina hum bihi mushrikun, dhe janë ata të cilët i bëjnë ortaki, i avojnë argatin, janë bashkë pjesëmarës në të keqen, në sherin, në fesadin, në krimin, në gjinat, në haramet, që i prinë shejtani atyre, e këta i shkojnë mbrapa shejtanit të mallkuar. Ndërsa ata të cilët janë të sinqert me Allahun, shejtani nuk ka mundësi me pas pushtet e forcë, sikurse nuk mujti me deviju dhe me lajthit Jusufin a.s. në momente kritike. Pikrisht ishte sinqeriteti i tij, përkushtimi i tij i pathyshëm në Allahun të barëku atara, dhe Allahun në momente kritike e shpëtoi Jusufin a.s. me sinceritetin e ti. E lumësim Allahun fuqiplot që të jemi të përkushtuar në adhurimin ton dhe në këthimin ton të kë Allahu Gjellewala, që veprat tona
të jenë të sinqerta. E lusim Allahun dhul gjelal që në derin takimin e radhës të jemi gjithnje me familjet tona dhe mbar ummeti Muhammed a.s.m. në nëmbrojtjen e Allahut fuqiplot. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.